zirë mirë ende në Big Brother VIP Albania, Bledi Mane duket se ka filluar të shenjestroj Luizin si pjestarin më të fort të kësaj shtëpie. Kam filluar debatet e fortat mes Luiz, Ejllit dhe Bledi Manes që në mëngjes. Bledi sigurisht që thuhet ka hyrë në Big Brother VIP Albania me një mision për të shkatruar figurën e Luizit për ta vënë atë më tepër në tension, në loj, duke nga cmuar dhe gjdoj që tjetër. Pra ndaj që ditën e sotme duket se a i ka filluar të hedhë shigjetat e ti, pra ndaj a i ka plasur një debat të fort me Luizin, ku ka qënë duke biseduar dhe banorët e tjerë për duket se gjdoj që kaloj në personale.